Dronamit Kasimati rëfen, duke qenë se Sabihaja kishtë mbaruar liceun frances bashkë me Enver Hoxhën dhe I njitë mirë, I kërkoj një takim. Sabihaja, kam ardhur të të them se ti po vret gjithë intelektualet. Dua të të pyes se me cilet ke ndërmend të ndërtosh Shqipërinë, me tenëqëgjinjt apo me këpucarët? Emberi, bol ledzove iluministët francezë të këshiloj të ledzosh Marxin dhe Leninin. Pas dy ditësh, Nako Spiru, të cilin Sabihaja e kishtë shok, e thiri Sabihan për një kafe dhe në biset dhe si për I tha, Sabiha, duhet të qepësh gojen, jo me karfiz, por me babush. Këto biseda Sabihaja ja kalzoj të vëllajt, dërhivzi Kasimatit, babaj tim, që banon të në korç dhe me të cilin Sabihaja takoj shpesh. Dronamit Kasimati, kujtime. Sabihaja ishte e qiltër, e shkujdesur dhe nuk mendonte se ishte qepur pas vdekja. Ajo kishte kurajën t'ia përplaste të vërtetën në sy Enver Hoxhës, por nga ana tjetër të takon të padroje edhe shokët e miq që ishin goditur pa të drejtë nga diktatura. Njëherë ajo shkoi në kampin e internimit në Jub, ku punonin si të burgosur shokët e saj Tika Tezha, felatun Vila Etje. Mirë po Tika I tha, Sabi, mos shkel më këtu, sepse je në rrezik. Ne e dim se çka hequr kurizi ynë që të detyroheshim të depononim kundër teje, në mënyrë që edhe ti të hyje në burg. Rifillimi I terrorit masiv në vitin 1951 mori edhe kokën e Sabihas. Vendimi për të realizuar këtë masakër u mor jo në sallën e gjyqit, por në byron politike e përpesër, saktësisht në mbledhjen e datës 20/02/1951. Me pretekstin e hedhjes së një sasie të vogël dinamiti në oborin e ambasadës sovjetike, që theu vetëm disa xhama në mbrëmjen e datës 19/02/1951, ora 19:15. Urgjentisht u mblodh kupola e partisë shtet dhe me propozim të ministrit të brendshëm, Mehmet Shehut, u vendos të merreshin masa të jashtëzakonshme represive, pa marrë parasysh ligjet në fuqi. Të gjithë antarët e byros, përfshirë edhe e Hoxhën, jemi dakord me këto masa. Proces verbali I mbledhjes së byros politike, 20/01/1951. Arestimet që u bën me njëherë, si pas vendimit të byros politike më datën 20/23/1951, ishin të palishme, sepse u kryen pa ndonjë urdhër arrest të prokurorit dhe pa ndonjë vendim gjykate. Vetëm më vonë u plotësuan urdhër arrestimet dhe procesverbalet e gjykimit. Arestimet u bën mbi listat e vdekjes, të parapërgatitura nga sigurimi I shtetit në Ministrinë e Brendshme, arkivi I Ministrisë së Brendshme. Sabihaja u arestua më 20/02/1951 me pretekstin e bombës në ambasadën sovjetike. Ajo bënte pjesë në listën e sektorit të dytë të drejtorisë së sigurimit të shtetit, të përpiluar nga kapiten Rasim Dedja. Për bri emrit të saj ishte vënë një kryq që do të thoshte se ajo do të pushkatoj. Përpiluesi listave të zeza, rëfen, vlerësimi për personat që do të pushkatoheshin dhe që janë pushkatuar në fakt, është bërë direkt nga udhëheqja e ministrisë që në atë kohë ka qenë Mehmet Shehu me zëvendës ministrin e ti, Kadri Hasbiu, që mbulon të sigurimin e shtetit. Mehmet Shehu ishte ministër I brendshëm, direkt I interesuar për ngjarjen. A I propozoj në mbledhjen e byros politike që të pushkatoheshin pa gjyq 10-15 persona dhe byroja I amiratoj një zëri, bashkë me komandantin, e Hoxhën, pra, I kishte duart e lira. Pa miratimin e diktatorit nuk bëhej asgjë. Enver Hoxha I miratoj të gjitha veprimet dhe emrat e viktimave që ishin përzgjedhur duke u vënë nga një kryq për para. Por Enver I shtoj nga ana e ti emrat e Sabiha Kasimatit, Rejz Selfos, Manush Peshkpis, Qemal Kasoruhos, të cilët ishin nga treva e Gjirokastrës dhe ai I njitë personalisht. Bie fjala, emri I Rejz Selfos nuk ishte në asnjë nga listat. Dikur Rejz Selfos kishte pasur kurajën t'ia përplaste të vërtetën në fytyrë e Hoxhës, I cili u hakmor ndaj ti, ashtu si që u hakmor ndaj Sabiha Kasimatit, e cila I kishte thënë ish shokut të klasës, kam ardhur të të them se ti po vret gjithë intelektualet. Dua të të pyes se me cilet ke ndërmend të ndërtosh Shqipërinë, me tenëqëgjinjt apo me këpucarët?
kryqet i kishin vënë udhëheqësit e lartë të partisë së shtetit. Për pushkatimin e saj dhe 22 intelektualve të tjerë kishte vendosur byroja politike e KÇ të përpësër, me vendimin e datës 20 shkurt 1951. Nuk ka shembull në të gjitha vendet e lindjes komuniste që të vendoste për të vrarë njerëz byroja politike e partisë, madje pa gjyq dhe duke shkelur edhe ligjet e asaj kohe. Akuza e prokurorit ushtarak Siri Çarçani mban datën 25/2195 dhe përmban absurditete, janë vënë në shërbim të spionazheve të huaja imperialiste, janë bërë antar të një organizate terroriste. Kanë propaganduar rëzimin me dhunë të pushtetit popullor dhe kanë hedhur parulla për shpërthimit të një lufte të re nga ana e imperialistëve amerikano, anglesë, satelitëve të tyre. Arkivi MB, dosja e bombës në ambasadën sovjetike. Është një akuzë kolektive për terrorizëm, e pambështetur në asnjë provë. Të akuzuarit nuk kishin asnjë lidhje apo bashkëpunim me njëri tjetrin, nuk ishin pjesëtar të ndonjë organizate politike apo terroriste të cilësuar. Asnjërit nuk i përmendet në akuzë pjesëmarrja në hedhjen e bombës në ambasadën sovjetike, për shkak të së cilës ata u arrestuan. Siç dihet botërisht, ata persona që hodhën dinamitin, si Qazim Laçi, Hysen Lulla Eti, antar të organizatës Bashkimi Kombëtar, u arrestuan po ato ditë, u mbajtën fshehtas në hetuesi për 8 muaj dhe u dënuan për hedhjen e dinamitit në ambasadën sovjetike me vdekje dhe burgime të rënda. Pra ishin të tjerë ata që e hodhën dinamitin si një akt antisovjetik, antistalinist. Siri Çarçani dëshmon, për dijenin time, gjykata e lartë ushtarake nuk ka zhvilluar gjyq ndaj këtyre të pandehurve. Po ashtu, drejtori i sigurimit të shtetit, Rasim Dedja, dëshmon, për pushkatimin e këtyre personave nuk është bërë gjyq dhe këtë e them, sepse nga zyrat e Ministrisë së Brendshme ata janë çuar direkt në vendin e pushkatimit. Proces verbal i mbajtur nga Prokuroria e Përgjithshme, 1992. Me qenë se ekzekutimi pa gjyq bëri buj, brenda dhe jashtë Shqipërisë, gjykata e lartë ushtarake në bashkëpunim me sigurimin e shtetit, pasi ishin pushkatuar 22 të arrestuarit, nisën procedurat e përpilimit të proces verbaleve të rreme, fiktive, si kur gjyqi ishte zhvilluar. Ekzistojnë dy proces verbale gjyqësore të falsifikuara të gjykatës së lartë. Njëri mban datën 26/2195. Gjykata ushtarake, me kryetar nën kolonel Shuaj Panariti, antar kapiteni i par Vangjel Kocani dhe kapiteni i par Nonda Papuli, e sekretar Hidaj Bejo, e ka filluar shqyrtimin e qështjes më 26/02/1951 dhe është shprehur për dënimin e të gjithë të akuzuarve me vdekje, me pushkatim, duke u bazuar në ligjin 372, datë 12/2194/6. Ky vendim gjykatës është i formës së prerë dhe i ekzekutueshëm më njëherë. Në fund ka firmosur kryetari i gjykatës së lartë ushtarake, Shuaj Panariti dhe antari Vangjel Kocani, nuk është firmosur nga antari tjetër Nonda Papuli dhe sekretari Hidaj Bejo. Proces verbali i datës 26/02/1941. Antari i trupit gjykues të gjykatës së lartë ushtarake dhe nënkryetari i saj, Vangjel Kocani, dëshmon. E kujtoj mirë se në vitin 1951 ka ndodhur një ngjarje në Tiranë dhe konkretisht u fol se ishte hedhur një bombë në ambasadën sovjetike. Pas sa ditësh të kësaj ngjarjeje, apo me kalimin e një jave, unë jam thirrur nga kryetari i gjykatës së lartë ushtarake, Shuaj Panariti, dhe më tha se ti e di që është hedhur një bombë në ambasadën sovjetike. Sigurimi ka arrestuar dhe një pjesë nga të arrestuarit, 22 veta, janë pushkatuar pa u bërë gjyq, prandaj duhet që të firmosim një vendim gjyqësor penal formal, pasi gjyq nuk mund të bëjmë, se sigurimi i ka pushkatuar pa gjyq personat. Shuaipi më tha se vendimi i gjykatës është formal, nuk ka asnjë pasojë dhe duhet ta bëjmë këtë pasi është urdhër i udhëheqjes së shtetit dhe në atë kohë kryeministër ishte Enver Hoxha. Shuaipi më tha, ti Vangjel mos u shqetëso, derisa vendimi është formal dhe ne në fakt nuk gjykojmë njeri. Më porositi që për këtë vendim penal fiktiv duhet të mbyllësh gojën e të mos i thuhet asnjë njeriu se është sekret i madh shtetëror.
Pas kësaj, kemi shkuar me Shuaipin në zyrat e Ministrisë së Brendshme. Shuaipi më paraqiti vendimin gjyqësor të daktilografuar dhe unë e kam firmosur. Kur ma dha vendimin për ta firmosur, Shuaipi nuk më ka treguar ndonjë dosje hetimore, nuk kam parë asnjë lloj materiali hetimor, proces verbal i mbajtur në Prokurorinë e Përgjithshme, v1992. Sekretari i Gjykatës së Lartë, Hydaj Bejo, dëshmon. Nuk e firmosa kur ma solën vendimin, sepse nuk mora vesh, u bë apo nuk u bë gjyq. S'mund të hidhja firmë, pa qenë në gjykim. Po ashtu, refuzoj të firmoste edhe nonda papuli. S'kishim si të bënim ndryshe. Dëshmi e Hydaj Bejos, si pas proces verbalit. Por nuk mungojnë vetëm firmat e antarve të trupit gjykues, mungojnë edhe të dhënat e tjera që shënohen zakonisht në proces verbalet, gjithashtu datat janë ngatëruar, pra, gjithçka është kundërthënëse, hartuar në nëzitim e sipër. Njëri proces verbal i falsifikuar mban datën 27.2195, kur të akuzuarit nuk ekzistonin më, ata ishin vrarë në mesnatën e datës 26. 2195 dhe ishin varrosur. Madje, njëri prej tyre, Jonus Kaceli, ishte vrarë nga torturat në birucat e sigurimit të shtetit dhe e kishin hedhur nga dritarja, duke thënë se kishte bërë vetë vrasje. Të gjitha këto manovrime e shkelje juridike nuk e mbuluan dhe nuk e fshehen dot masakrën e kryer pa gjyq dhe pa asnjë fajsi të provuar. Sabihaja nuk e pranoj akuzën për akte terroriste, për pjesmarje në organizata terroriste, për vënje në shërbim të agenturave të huaja, por pranoj me burërise si intelektuale. Ishte kundër pushtetit totalitar dhe ideologjisë së tij komuniste, kam qenë kundër pushtetit popullor, sepse nuk pajtohet me ideologjin time. Unë nuk kam qenë kurrë e mendimit se me akte revolucionare të arrijej në socializëm. Jam lidhur me një grup shokësh, të cilët edhe ata kanë qenë armiq të Partisë Komuniste. E vran pa gjyq intelektualen, pedagogen, shkencëtaren, demokratën e shquar, martiren Sabiha Kasimati. Në mesnatën e datës 26 shkurt 1951, të lidhur me Tela me Gjemba, bashkë me 21 burra nga e gjithë Shqipëria, i pushkatuan dhe i hodhen në një grop të përbashkët, pranë urës së Beshirit. Fshatarët kanë dëgjuar britmat e saj, deri sa dha shpirt. Eshtrat e saj sot prehen në varezat e dëshmorëve të kombit, në një varë të përbashkët me 22 martirët e pushkatuar atë natë të përgjakshme. Gjak Adriu nga Mëniku, që zbuloi varin, rëfen, më vonë, kur ai vend ku pushkatuan filloi të shpillëzoi, një traktoristi që po punonte aty i ra të fikët, tek pa që traktori tërhiqte zvarr një kufon gruaje, të cilën e mbuluan përsëri. Ishte trupi i patretur ende i Sabiha Kasimatit.